Mirë se ardhët shoku, unë Graniti, ose t'ina kësi me video në rodhës, sa të kina me bo një mision shumë interesantë dhe shumë zërë shumë kina me i një një qpe është dëshmitar, du me mytë edhe me bo një foto, mu siguru që e kina mytë, dhe më thonë, që është presheni nga të kam Linda Morinën, një për është Artimi me karakterin e Tina Femën, përshëndetje Artim. Përshëndetje shoku. Artimi shoku është i ri kjo video dytë për to që bebojna bashkë. Ai me aeroplan që po rrin atje shumë fort po do këta shqiprimi, shqiprim gjuja na i fjoll. Gjuja na i fjoll. Kemi shok, hajt jep në naj like edhe falim dirit. Edhe është edhe genti që është në zemra tona, po nuk është për momentin me neve këto nga. Që kemi shok. Zdi ku e kena, që atje nga ka hup dikon. Hajde lind hëp. Pej sotit se thiri në artem, po e thiri lind. Jo, hëp ne. Qërët janë farë po mjetë mirë ju kina kopë ma herët. Pritë edhe njo, rëqë ato Shqiprem. Që një skrin shatë shok e kopa. Edhe po njësëm përshkojna është mision shumë i zërshëm. Ta shë takojna legendin rrugës. Ku je gënd? Në zemra juve. Më zgjuj njerës të dyshojnë taj. Që aty ku e kini zemrën, që aty jam. Po a? Pas kam du gjoku, bro. Më zgjuj, mos e nga prish misionin taj. Mos gjuni. Po për të gjujt jem, mos e nga prish misionin. Duhet kini me dollë. Na kina me i pusht, të ne ti pusht ta dy me aeroplona. Kina me i shpet. Shqeprim gjygjuj me e ka marrë hydrën, se si vin këtu heq kur gjo. Tu i vin e helikopter. Hashtag Shqeprim gjygjuj me. Shkojna. Aj. Ullëm tëk. Na shok, kina me shku pusht. Ti shmor dhe i qatu. Po Shqeprim, po mera dhe ti helikopterin tem, se s'mon është me ato me gju. Qishber nuk voj? Veç rruj se po ka nga i farë glitchi si kur atë e përmësit. O, shtiro, është se edhe në policia të gjune, dush me i këshpejt. Rruje për ta ka për i të lindë, rruje se ki kry të malë të. Po me stanin. Kranet thuj kur me stratu, stratu. Stratu, zdi, o jenë, ju më bëdolla i këm gro helikopterit kesh, ju më dollë një më hall ma naltë. Hajde shkoj nga poshtë. Hajde shkoj një me parashut ka poshtë. Kine me poshtë shoko, misjan interesant, kurse kina kryvi që kina lu pak që me këshyrë puna atina. Mos arruni me bë like, mirë shkon me mri 500 like an këtë video, po tek shqyrëm tash më varet për juve shok. Shkojna, hajde mas me e Linda. Qështë? Linda, qështë? A mi anis? A jeni goti ju për mi dikon? Goti. Po, jam të gjujt. Shqiprem t'i kur gjus më nëshme po, jo më zgjuj njerë. Pritej sa të mërës. Në mëj me gjujt. Gjuj, nesja, që shok ja nesëm. Qështë përsheni u më shkrejt me bodyguard amrena. Os, dita me rrëk. Os, përdu qëto me përdur heq, përqëto me granota. Qërë në shok o plët me bodyguard apo led gjithë shka. O kusë të mbruk, o gend. Dekja qa? Jo, gjithë jo të mbruk mu e vend si ata. Qërë në... Se janë të drog mëve. A je ka vjen Linda mas meja ku je? Po zho për nashën. Linda po marru në shpinën, Linda Marina shok. Më të këto nalt. Ku bravo ju kofta. Ky bazeni pa ujtjen. E ka pi Linda krejt. Ajde. Këtë vitit e fundit e këni po një shi... Oh, e ku my targetin, amo mirë, amo mirë. Prete duna mja po një fëtë, shok. Një fëtë që e këna myt me dëshmu, do me thonë që ka vdek. Pa në skirë më shot. E myta, okej, okay. A do tjerë me myt? Ja, kërkosh më duket. A du merë në me helikopter? Lu stop, du të mi i policisë. Merë në një me helikopter, gënd. Që, kërën të kërën në rëshëm. Fret që jetë, one jo rruj. Hepne, qëtash, fret. Shok të mision në tepër i zërshëm vish. Hepne. Ku jes, po qa? Ku jeve? I imra na? Ku, hajde ma shpejt. Ku jam jash, fret. O, më hangre në policia, nishin pluma po mjapin se... A po hen? Po, hina. Vish edhe gjithore. I këm, o gen, ty ti e me të migroj helikopteri ta, e hangrem. Më të qatë polit, që se e ko Shqiprimi. Sës. A jetë. Se ka po. Vesh dhët mikë policisë dhe po thu që i kryet misionja, që i kryet që ashtu shpejt shok e bojnë alë një mision tjetër, po që kjo mu ka do këshëm interesant, kështë që po ta shef me i qizu, te këshyru, me kjo policisë ka të dani shkani. O gen, të hajtë zbret ikon se për nga kol krejti. Pe që mu, e kom tregu vjetën vedon e fundit. A, ja po, të fundit jo, për shok jo keni po para 3 vjetë jo ma mërmenja. E nesh. Ullë, po vjetën e fund me gentin që kom posë, që kon misioni me helikoptera. Zbret pusht. Gend, lem mund t'i groj se... Jo, bre. Si e ka jo i kështë shtë? Kenër nër ur t'i kon. Kenër nër nër nër. Nër ur. Po t'i kon. Kënë një shok nër ur me helikopter. Shkja një të se i dap me helikopter se unë e gzimi him. Alo, një. Kek.
Ati e hem, ty... Që brem gjygimi, puna mi kreç, tash. Brem gjygimi. Zbret që të gëm, që është e shke farë, i e kom policin. Hajt, tash du të me shku t'i kom, po thot. Kina me shku të... Madrak të saus. O, ku, ku! Më të bona. Desh. Që gjygimi? Gjygimi, desh. A di që akum bo? Po, dhe s'di që ake bovi që di që e ke kalzu vejtë që si e për këtë punë. Si e për këtë punë. Po, hajte merëm, që shka merë, ej. Hajte, më përshkaj me. Ja, hajte, të shka merë. Hajte, se o dhëmë dure. Unë përshkaj të shkaj. Po, jo, mës në rras mërë dëve me në lënë. Po, hajte në shkojnë, ale kryet. Po, jo, dhë të me ordë, po kam qef bash me kryet. Se taj kryet shpejt. Unë granit që ty urin atë po vetë. Po, kryet misioni shpejt gen. Hajte, komë në amor. Hajte, se punë edhe një. Hajde be burra dhe njo, po apet propi bjen gataj. Hajde të një fushë të njësit për pres. Që da një taj e qesë një të njësit. Po hajde që për këtë mirë rrugë. Me linde. Po e limojt. Jihu. Oh, e ku të bandirin. Hajde o. Gen, a për imena rostë që shto? A që shto gen ta? A një gen tani. Në në zonë një dhe tërri. Po një po policim bre, hajde mo. Se e mëri e ka lufta ti me polet, kush ka shti? Dhe? Se do, do, se do jem. Unë po vime një matar shpejt, e kom gjetë në rrug. Shumë kom ka i fort. Perëndimi djelt, e kryjtë në shok, shkojnë atesh me misionin e dytë, po vëzë e ka bitë qyky, u ka shku shumë shpejt, të që shkojnë me misionin e dytë, e dhe kush kam bitë ma shumë shumë. 20,000 goti mi ka ja, 18,000, goti në 19,000. Shkojnë me misionin e dytë. Mirë se ardhë të shokë, unë më graniti, ose të nga këthy me video në rodhës. Ja me ndritim, video e por që i kom e lu vish me ndritim, do këtë në këto pes, o fjolla jashtë të gora, e ndretë thujë në i sen. Ku jeni shokë? E rëku krytë për dikon për zdiku. Edhe shokë përveç një ndritit është një ndret tjetër, është fitu si i jo giveaway po ato që kom bo në më thonë me lume originali, mu. Kalzoj, originali është ndret mopsi, kjo është ndret fitu si, këna me thirë vish fitu si, ndret përshëndeti për jetë por, fitu si përshëndeti. Përshëndeti. Edhe kalzoj që shke fitu, që shke posë emocione, atu ka drillë zemra. Kura kom po vetën aty, kom për më kanë shukë. E, që, kanë shukë. Të ndite shok... I vishin goza. Ej, shuk, me këta pjavliki këta ishin djenë të mirë 500 lojka për mu që këmë fitu me këta. Fandej, shum, shok, më këna lullë ma herët me këtë djallin, këna lullë një dit, një, 2-3 orë. Me bo mësë piko 500 loj kapite e i do nga një. Kër shpitan ka me lu, adin, ka me lu me neve minimumi 3-4 orë. Dhe pse vishin ashtë a vish një video hen, po ka me lu me neve. Ashtu jim kusë të ngonë ma shpejt. Dite, po, hajde, e pse i natë nëngojë, kjo shokën një misjan, nuk ka vish hajtë që shtu po misjan, e s'di pse vëngojnë, në nga qit pa kjerë. Apo shtujmë dojtë e sadria, kush përshka një porë. Hajde. E edhe që shtu, e ndriti për jetë e ikën fronë, s'ka zdo nëjsa ma shumë përvejnë, s'ka zdo nga moshën. Jo me ndriti, fitusi, fitusi, o fjolla. Edhe shokën ndriti e ka qelë një shanëll 3, jo 3, po të vjetrin e ka po 3, që shme thonë se ju ka prish i vjetri, ka shku pasht. Kështu që më starën mi apo subscribe të i rio. Këtë jo që a gëni po subscribe me shku me kësuj të i rio. Ju ka zonë në vetë, vi shkani të channel i vjetër. O, shkani bëni një subscribe, edhe bëni një like, edhe share, pse ju më së përshemë. Edhe të rëshishë që një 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 parë. Papar i kini. Qa kina ngo shumë, ma pa ta kalu se lo. Para as folti kome ta kalu, ta kalu. Ljolla, ljolla. Gratis që në subscribe me dhonë, vish pak me gisht me prejke dhe u kryp. A ki pan këto, kur nga i ka shumë, unë alke e pushek e kështu. Hajde hypëm, po bre, këtë s'ka o hesë pës ljollët. Që u e se të bëndë. Një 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 kjerë pa e vetës. Shok kërë një mision, edhe pse ju e pot vish këna në bëhëm fillem, kërë një mision i mirë po thoi në zdi, është që tash po thot me shku mi shkatru dhe mi shpërthy dhe kërë, edhe të i këshyru që fori janë, në ashtë janë vish kërë, në ashtë ako kamiona, helikoptera, automjetë me një fjoll, të i këshyru. A ja, si e ndret? Jam në Kosovë. E, ndret, ati që këna full cash për Linda Morina në vedjet e kalume, po du të në funa qëtë na i des. I shodha jo me qifteli. Me qifteli edhe plesin. Me kitarë violin bën, a me qifteli jo. A, na mbyt krejt me qifteli. Qa po, po ko pak lagë ndrit, mësi ki pun t'kesh me internet. Ani ti cash me internet. Karjerën na prish, me bu me nashit me qifteli. Fitus, qa ki me thonë, a ki me shtu në istan, qa ki me përshëndet në ikon. Cëlla vetjo t'ka pilqy ma shumë ti, qa po t'pilqan, cëlla loj ma shumë. Fitus, në nga qit vajlesi. Alo, knej, knej. Garita, kuna ke po për e-sport, Fitus? A, për e po, e këm po vesh Chip Gaming, edhe këm po një mi subscribe, e këm thonë këti pëdesh ka minimu.
Ja kom fut Xen e kom bërë. Rok, shok, i bon na goti 8000. Mos ti shkon ku dorë si kisha po. Ja, kur njët si kisha. Ja, këna kanë imun e ka pip. I granit që e një pip që do, këpële pip. Ja, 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 dhe më zban ashtu, zban ashtu djema, zban. Shok edhe 3 km dhe më rritëm të veni. E përshëndes, hajle din kuqin, i qukin. Ministrin e punëve të jashme, ja qështë të zëvend, ministrin, kreministrin. Ka tri veseli. Begjet, pacëllin. E përshëndes, edhe një shoqet Mitrovicës. E be, qa ki me qitë shoqet në Mitrovicës të kamur vesh. E përshëndes, Lej Mitrovicës rahatës jam për pej. Ani ti, peja s'po vja Mitrovicë, me mor. Peja shuhët për famë. O, taj. Për shqunë në pejë, të shuhët për famë të bukra. Amo ku të fundit pejë, amo ku të fundit pejë, ora puna. Ora puna, pa si e Granit. Fal, fal, Andre, si tu. Menoj që qika të Mitrovicë si kur te janë të mira. A, da, si janë të anacione. Këtë duhet pak edhe jashtë trojeve pejane medalje. Pejane. Moj gotë pejane, moj gotë magji. Hadek në Andre të ti, vjen për një familje muzikantë. Shok, ku qoqe driti, qda të ditë nëjë muzikë live. Përshëndesim. Saj vje vloj Andriti, saj knam boba Andriti. Që keni dorsë të më sërë një bobën Andriti. Po që avëm që ka zoni. O, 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 pa man, aman. Në më sërë në Andriti, se do kjo ka talen. Andret, mështë të shpërtaj që ato kjerëve që hajtë. Qëto që kina mishpërty, po përshkojna pak ma ka dolë. Si ordnoni zotri komandant. Mo! Mo po kjo, bombo! O, jo, më zuj. Mo më zuj, për i me kam. Qësh ata tipat, qërë e shumë. E, kërti tuj shtorit, po se po që atë senja fut, me t'kaj. Mo, bre, për që apo po t'lak pa lidi. Qëpar ku me bëjmë të gju? A, ko këna të gju? I vyta, le, se shkuta. Më shtumë, tu e qëka që thjesht misioni. Qëka që thjesht, ishtë tina dy misione, më stjau një hesh. Hesh, më stjau një. A, një, për një koti. Ru, më safro, më safro! O, shkaj, ku shkaj. Ja, më rafro. Qështë, s'po kollët, që kështë, ako? Kollët, kollët. E, dhe për dhe tash këtheu të e boza. A, di pse i kallën që të kjerë shok, të jam spjegaj pak. Se kjo ka desh me qelë një dugoj me shqit kjerë. Një, që gjithojnë, se që shqit kjerë, auto... Minimarket. Auto minimarket. O, e, në kam flu. Që gjithë, A, të në t'i e ki këta që nga vinë rrugës. Kërë ka desh me qëtë që gjithëm bre, auto jo servis jem, po që shem këta që i shresin kjere. A, për të cengu e këm. A, ta për ti. Auto, jo, auto salon. Auto salon, bu, edhe tash një shakioni që e ko dhaj auto salon, a ka thonë shka preshja këtë kjere, se mës nga bë konkurent. Auto salon, salon. Gjënoj porë së ka buën. Eee, këjtë porë t'ja këna qupë është, t'ja këna shti i prezi atë. E, që kom bishë, o ka vjen që kështë. Mëte, mëte, se rozekshën për dokët. Dhe mi mori, jo, i shqit. Ja, ho, lisë bjeto. O, e myte këtë kusherinin tonë që ishka në katonë me qatë kambi. I, ja, ho, specat, ja, ho. Ja, specat. Po, ndërta, ditë se po vinë Kosovë dhe dhe ditë. Me morë të rshi, jo për në isë në djadë. Edhe se në farë gju. Qëse ka zesh e ta kësha maru, do pës të vetë vish për ty. Falë, fitus, falë në esen se shrok në full shumë e tot ashtë të disha me vetë, unë e vish i di krejtë senë. E di krejtë, më ka thullë, njo ka njo, që qa ka jekë. Dhe për ditë për ditë për vinë në rështë. Qa ka shok. O, qa ka jekë. Kukur. Pa jekë njëri senë, s'pa ka zullë. Kom të më dhamë. E që ishtë të shok, dhe më thonë kjo njo për atyme që u bashku, fillem krejtë. O, e ndrejtë ka dalë se ma të mune tërë. U bashku që është herë, dhe më thonë pej kur i nga posë. Shok prej ditës porë, sikur me granitin e më rritë. Pashke nga rritë. Që shok më rritëm të veni të këtë tipi, Simeoni, kjo është Arabë. Kjo... Qërë Arabë që nga kashti me bu, me shku mja kolë kërët atina. Me të halal e ko biznisin, shok. Bismillah dhe shkëm. Simeoni. Shok, shkojnë atash edhe me një mision tjetër, masi veç nuk e diqka interesant shëm. Shtu që e bojna misionin tjetër që kjo është Arabi. Arabi? Qysh më kanë zi synin. E kënë drejtë vish pak të shojnë, e ke qërma synin. A jetë, a jetë, si me mrej linda mërina. Shkojnë me misionin e dytë. Shok për Arabin 500 like, a jetë.